Dashur qytetarë shqiptarë, zonja dhe zotëri, I nderuar zoti ambasadori I Bosnjë-Hercegovinës, një vit më parë, teksa përkujtonim për vjetorin e masakrës Srebrenicës, në qëndrimin tim dhe në emër të Partisë Demokratike, kërkova që vendi ynë të kishte kurajon dhe pavarësinë për të dënuar edhe përmes një rezolute parlamentare genocidin, si dhe kërkova angazhimin për prezantimin e një rezolute në kuvend për dënimin e genocidit serb në Kosovë. Sot është koha të gjejmë forcën, guximin dhe pavarësinë për t'i vënë emrin masakrave të ndodhura në Ballkan për shkak të shovinizmit serb. Megjithatë, kalimi I sotëm I kësaj rezolute e bën edhe më të madhe barrën e përgjegjësisë mbi anëtarët e këtij kuvendi për të sjellë sa më parë dhe miratuar në këtë sallë rezolutën për genocidin serb në Kosovë. Me miratimin e kësaj rezolute sot, ne kemi përmbysur një orë me rër. Një numrim mbrapsht ka nisur dhe matë kohën që do t'i duhet këti kuvendi për të miratuar I lirë në zemër dhe ndërgjegje rezolutën për genocidin serb në Kosovë. Jo për të mbetur pengje të së shkuars së dhimshme, po për t'i hapur rrugën të ardhmes që nuk mund tjetë e paqtë, as e begatë për rajonin, pa u shëruar plagët e një lufte që shqiptarët nuk e kanë nisur, por e kanë pësuar. Që Serbia të integrohet plotësisht në rajon, duhet ta kushtëzojmë me kërkesën e faljes, me pranimin e krimeve. Prandaj që e shkuara të mos harrohet, e që të mos lejojmë që faktet alternative, të kurdisura nga propaganda hileqare dhe mohuese, të ndryshojnë historinë si pas orekseve politike apo konjunkturave ndërkombëtare të momentit, duhet I tregojmë një zëri që rruga drejt të ardhmes është vetëm përmes pranimit të së shkuarës, pranimit vërtetës, distancimit plot dhe të prerë nga Miloševiqi dhe kërkesa e faljes nga autoritetet aktuale të Republikës Serbisë. Çdo qëndrim tjetër ndaj Serbisë e inkurajon kryeneqësinë e drejtuesve të saj në përpjekjet e hapura të fshehura për rishikimin e shëmtuar dhe dënueshëm që po shfaqin kashi krimeve të të kaluarës. Çdo qëndrim tjetër ndaj Serbisë është një amnisti e fshehtë e një të shkuare që rrezikon të përsëritet nëse nuk pranohet dhe dënohet si e gabuar. Na takon ne të jemi sot zëri viktimave të këtij genocidi, të jemi edhe zëri I Kosovës. Me këtë akt të sotëm, ndonëse të vonuar, ne nderojmë kujtimin e më shumë se 8000 viktimave të pafajshme boshnjake të genocidit të Srebrenicës. Sot jemi pranë familjarëve dhe të mbijetuarve që humbën më të dashurit pas një faj në Srebrenicë, por edhe në Kosovë. Të mohosh genocidin Bosnjë dhe në Kosovë tregon se nuk e ndar nga e kaluara, por I përket asaj, nuk kërkon bashkëtesë, por vazhdimin e konfliktit ngrirë duke mbrojtur të shkuarën e përgjakshme, mbetet shpengi I saj dhe nuk sheh dot drejt ardhmes. Vetëm duke u përballur plotësisht me të kaluarën, qytetarët e rajonit ton mund të arrijnë pajtime të vërteta, pajtime të qëndrueshme. Sot ka përpjekje për tikur të vërtetës, për të mbrojtur krimet duke fshehur edhe gjurmët, siç janë varret masive ku janë fshehur trupat e shqiptarëve të masakruar të Kosovës mes tyre me mira fëmijë. Shpesh viktima po shitet si agresor, siç fatkeqësisht po ndodh edhe me ish komandant të ushtrisë shërimtare të Kosovës në Hagë. Pa u vendosur drejtësi, e ardhmja nuk do të jetë e lehtë. Prandaj krahas dënimit genocidit në Srebrenicë dhe në Kosovë, ne duhet të kërkojmë drejtësi. Kushdo që ka kryer krime lufte, duhet mbaj përgjegjësi. Sot, edhe në agresionin rus në Ukrainë, bota demokratike duhet angazhohet seriozisht dhe fort për të mbyllur konfliktet e ngrira që her pas here janë gati të ndizen dhe Shqipëria duhet të bëj rolin e saj. Sot është koha që së bashku me aleatët tan euroatlantik të veprojmë shpejt me atë ndjenjë të lartë përgjegjësie dhe solidariteti që treguan pas agresionit rus për t'i prerë rrugën çdo përpjekje për cënimin e integritetit territorial dhe karakterit multietnik të Bosnjë-Hercegovinës për të përmbyllur procesin e njohjes së Kosovës dhe nisjes së procedurave të antarësimit të saj në strukturat euroatlantike
në Aliancën Euroatlantike në NATO. Sot është koha, nesër mund të jetë vonë. Faleminderit.